Një pus i cili furnizon me ujë disa fshatrat njësisë administrative të shkrelit malësit e mali, i cili gjatë verës shtarrohet plotësisht. Kjo është situata në këtë zonë ku mbi 1500 banorë vuajnë mungesën e ujit. Ata shprehen se vetmja shpresë është shiu. Dimri është më i lehtë, pasi burimet e ujit nuk shtrojnë, por vera është shumë problematike. Bujtësia për ne është thuajse pamundur zhvillohet pasi nuk ka ujë as për vaditje. Shprehen shtu banorët e fshatrave Deda dhe Zagort njësisë administrative shkrelit malësisë e mali, të cilët vuajnë furnizimin me ujë, pavarësisht se janë kryer investime disa vite më parë, sërish ata nuk kanë ujë në shtëpitë e tyre. Gjatë verës që nuk ka kapacitet, që ka maksimumi 6 tonë ujë, por realisht në periudhën e verës to kriza ekziston. Te na i brok janë atje i krua tan qysh në fund stërkujs. Na me janë ta se s'ka në me qka me banko rristën, veç për gazep e për hal, kryesoria gjithë qaj ta ujt, ata na nuk e kena. Tubi, tubi është? Pas ka ujt? Nuk ka ujt. Tu ka një investim para 4 vjeç, 5 vjeç, a bo investimi për i bankës botënore, në bashkëpunim me fondin shqiptarë. Këtu ma bo të pacioni shumë i mirë me sahata, me të në kushte, apo, por nuk ka bunim ujt për me furnizua fshatin. Për kryetarin e bashkisë Malësie Male, ky është një problem i cili kërkon zgjidhje afatgjate dhe se vështirësitë janë gjatë stinës së verës. Me një projekt për 1.2 miliard lekësh të vjetra, i cili është dërguar fondit shqiptar të zhvillimit për miratim. Në këtë projekt, edhe në bazë studimeve hidrogeologjike është përcaktuar edhe vendi me qëllim marrjen e ujit në burim, i cili nuk shfaq probleme, pasi rrjeti që furnizon fshatrat Deda e Zagor furnizohet nga burimi i fshatit Ducaj, që gjatë verës nuk ka ujë. Na kemi aplikuar te fondi i zhvillimit shqiptar për një ujësjellës në që ta përfshinë si zonë në tërësi, jena në pritje të marrës të një përgjigje. Ne kemi bërë studime me inxhinier hidroteknik, ku investimi tjetë serios dhe ujtë merët aty ku në do kohë ashtë mundësia për të pasë ujë. 4 vjet më parë është bërë një investim në shtrimin e tubacioneve për fshatin Zagor të Shkrelit, por sërish ai nuk arrin të plotëson nevojat e banorëve pasi burimet e ujit gjatë vitit shtarrojnë për shkak të thatësirës. Mungesa e furnizimit me ujë ndikon negativisht në të ardhurat e banorëve të këtyre zonave, pasi të vetmet të ardhurat i kanë nga bujqësia dhe blegtoria.